Faleminderit zonja kryetare. Të drejtën kam diçka edhe për kolegët e maxhorancës. Sepse prekja e thellë që po bëhet tu rregullores parlamentit prek dinjitetin e këtij kuvendi. Dinjitetin e parlamentit. Pra dinjitetin e çdo deputeti. Fatkeqësisht u rregulloria interpretohet çdo ditë sui generis interpretohet sipas intereseve apo orekseve të qastit. Realisht nuk ka një linjë që ne të dim ku duhet bazohemi në regulorën. Çdo herë kemi interpretime të ndryshme të regulores si pas intereseve, si pas vullnete politike në mënyrë krejt kaotike. Nuk ka mundësi të vazhdoj kështu punën kuvendi Shqipëris. Është mënyra me mirë për të shkatruar demokracin dhe këtë kuvend. Zonja drejtuese e seancës, disa kohë përpara, ku një pocaqina përjashtoi neve nga grupi parlamentar, drejtuesja kryesare e kuvendit deklaroi që këtë ma ka të sjellë me shkresë ai pocaqiu. Sot, ku një numër deputetësh sjell një vendim të tjetër, ju deklaroni që nuk e lexoi vendimin. Pra kemi një interpretim krejt të ndryshëm të një realitetit, kemi një qëndrim kresisht të papërputhshëm dhe me rregulloren, kemi një qëndrim i cili realisht në këtë mënyrë bjen ndesh edhe me precedencat e keq përdorura ndoshta nga ky kuvend këtu. Prandaj, është detyra jone të gjithëve që të vendosim atë që është thelbësore, rregullat e lojës. Rregullat e lojës në përputhje me rregulloren e kuvendit. Ku ne sjellim këtu një kërkesë për mocion me debat për genocidin serb në Kosovë, a i dhe të plera. Dhe ky kuvend nuk merr as guximin për të diskutuar panimin apo panimin e debatit për të. Në kundërshtim të plot me rregulloren. Pra këtu të gjitha veprimet bëhen në kundërshtim me rregulloren. Kjo është padyshim shkelja më e rëndë e punës së këtij kuvendi, është elementi kryesor ku mendoj që ky kuvend do të përqendrohet maxhorancë opozit bashk për të rivendosur rregullat e lojës për të rivendosur rregullorin e parlamentit. Ndryshe ky parlament kot funksionon dhe nuk mund të quhet kurrë parlament. Faleminderit. Faleminderit zoti Tretan. Zoti Berisha ka kërkuar fjalën.